Gres, Gresa, e kam një ide fantastike, zemër. Oh, hajde për hajr mas katër epizodav Vullnet Krasniqi me ide. Një duar trokitje, Hajde. jo po festojna, hajde. Mos ma lujve. Se tani ti më thu që ti baj bajat sa në ty. Jo be për një me, nuk jem të bo bajat. A mo di që është tepër interesant ti me idet për emision, apo kupton? E, bile ko ka mirë, mi u thonë aty në kolegëve tu, qa shkrujnë ata? Lajme. E, lajm, e, me e bo një lajm. Vullnet Krasniqi me emision, ide për emision. A e kreve? Po, si Hajde. e vesh për iden tane jam zemër. Preme. Hajde, ulu Po. pak, më shpisë për A gjithë që do të mula? Po, po, hajde, ulu, po. Hajde. Që pjekë edhe si dalë bile, për respekt. A, ngam. Po? Ideja A jeme. më se kam nëjë sen? Jo, ideja Okej. jeme është zemër me lanë krejt emisionin. Edhe me nisë me bo video klipe. Ngam. Jo, po mire ki, jo, e paske koll, pasha zotin, bile jo videoklipe, Netflix po bojna, tepër ide e mirë. Pas ke vendosët ma me lu qoka, po? A një të një poshtë zotin. Po do me bo videoklipe, a që tre epizoda as përshëndetje, mirë se vini në emision, u ka thonë, a tash do i ka me lonë emisionin. O e di që ka me pëlqy shumë Gresit që ke ide, veç se di pse pas ka vendosur me hangër që ka shumë shpirtin, me mi kthy keq të tri epizoda. Jo, mëre, a mu di qysh... A nuk, hajt, le, le, veç pak. Le. Qu. Nga më që të idenë. Kështu që tje. Arta Bajrami. Dark me Arta Bajramin, a? Oh, sa ide mirë, kur s'kena pas dark, interesa. Ajo e pas mi pas, me Adelinën, që ti s'ke dash me ardhë. Apo, a është Gresa, ajo? do tani edhe një thupër, edhe rrehëm, edhe tani krye. Me qëta. Jo, jo, amo. Nga me zemër nga. Ideja është me bërë remake, a, videoklipeve që janë bërë para 10 vjetëve, me bë unë e ti. Nga. E qa me bona atë? Me bë, për shembull, zgjodhëm Arta Bajramin, atë këtu tash videoklipi që u kanë asnjë milimetër. E, qysh na me bo videoklipe që i kina po para 10 vjetë, a? Po dhe, qyre në Gres, hajde nga. E bojna, e marrëm këtë videoklipin e Arta Bajramit që është asnjë milimetër. Po? Edhe i bëna do skena, një skenë vesh është me palto. Edhe Aha. po kështu emision. E ti? Sek, po unë e bëna lloko edhe po vate. Edhe na që është Ajde, ajde, vullnet, loko! ngam, ngam, po dhe. Nejse, po? Edhe bëna katër pesë skena e xhirojnë, a? Edhe Aha. bëna çdo emision ka një remake kështu të videoklipe më herët që janë. E qysh dina na me bo, a me aktru? Po dhe. Ti me aktru, a? A e në të të poshtë zotin. Të i kam u bo aktor. Tri epizoda me mu, njëri bot aktor, definitivisht. Qa ka be që ke Gresa që u bo shumë e poshtër me musa? A vëdhen e bëna. Hajde zemër, pak mak një, dalë Po, në me a? kam. Hajde sa sik dalë. Po, po, a? Në më thonë, vullneti u sill e u pështill edhe apet te ideja jeme erdh për me bo diçka që se ka bo kërkush hiq. Do me thonë, kaloj në epizod parë. Nejse kështu po më pëlqen ti qysh unë si Arta Bajrami. E ja shkrije akullin në me tepër interesant. Po e di be që Gresës ka me pëlqy shumë që ke ide, veç lene pak le t'i kalon që kjo. 10, 9, 8. Ja nisi tash kjo, ta merr menja ideja sajna është. Vullneti po do me më kallëzu mu qysh me aktru, po le poshtë zotin. E ja shkrije akullin në mes nesh As një milimetër mos e len në mes Si e pishije e pshitim në mëngjes Ka, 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 ka. Huqi krejt Gresa. Huqi. Se pa lidhje mos më le në stres A e pa qatë skenën qysh ja u bona flokëve që shtë garant edhe Arta Bajrami ka me thonë qysh s'm ka ronë men mu me bo qashtu në videoklip. Hajde Gres. Po, Që tu është tash? skena e dytë. Ka vëzin Arta Bajrami në Ah, të në kreve që e ka? Po. A po do shka mu desh? Pa, po, s'ka lidhje, deshesh, edhe xhirojna, e xhirojna pistë naltit. Okej. Ja, veç mos harro mu bo, kështu pak ma sensuale, kështu e për lakën. Po normal që e di zemër që ma sensuale, E, po. a E, kupton. a di çka? Hajt, dil jashtë se e di unë, krejt çka Prime? me bo. Po. Hajde, Urdhna? Hajde. Hajt. Veç a vetëm, Po. e ki pak ma si man. E di vullnet, e di, e di, e di. A, rri qëto na jo? Rriti qëto dhe këqërëm, hajt. Okej, hajde. Akullin në mes nesh Ja, kjo definitivisht nuk është hiç normal. Tash kjo është ka do me bo këtë videoklip të ri, vlla. Ideja është me bo remake, Gres, remake. Jo Gresa New. O, krejt në krye kam, qysh ka me dal spoti, krejt në krye kam, po Vullneti se din, se më mësu vish në për terren. Ti ndjekëm deri në fund, më merrëm ty dikund. E, po të mëre që ke ka thejet në krevet. Këqër një shtash që t'sken. Në këtë jetë Çdo sen ka kuptim. Yeah. Me trup lartë në zemër ngat Ko gjatë baby s'ka që m'rahat Shpesh kujtoj në zemër të njej Po vuj për ty Tash pe vrej Një shikim, një kujtim Kjo verë për mu Plot tërbim Hap pas hapi sa ma shkurt Pa gabim Po dy të sigur Bitte baby Kom zu mia I spüren tief në Schmerzen mia. A po çfarë super skene. Pa! S'ka be me të lindur pa djo. Bash mire bona, vallaj. Veç atë pjesën pak gjermanisht. Bitte baby, që të do të me ndryshu pak. Perfekt është. Unë e di, atë s'tim kein Sinn Jam shumë loko po pa gabim. Ja, du me huq. Te i përëm qiti. A në të bitte, bitte, baby. Nuk muj. S'ke bre dhe shumë shumë kesh dhe qysh zani jem nuk dela të në në montazhe ndryshojna. Loko. Pse pikërisht? Pse po kish? Ose që kjo pjesa gjermanisht. Po jo si të ishta me jo pak ma shumë zanë. Bitte Ani, ani, baby, ani. kom të mia. Po që, a, na ndry... Qysh na i kanë? A? Klep që be bëni? Na i drejta, na i. Pse se ke veta? Gja, pse të me veta? Qysh be lo, çka do të me vet hajgare, tu bo po ti këpu drejtat autoriale me njëherë? A, të re artën që e kam më Jo nuk pe thirri Vullnet artën! Pa, mas, që të sa, ta. Që e thirri artën, edhe veç të, se garant na jep drejtat autoriale. Ani garant na jep, po mos jemër ka që sigurt. Të jep, të jep, të jep. Shka Ku për mu bre që do me m'plas, bre ma kupe zemrën, Hajde, këtë të të mërë sa, diva, ec, që ta shkoj e thirri. Hajde. Alo, zemër, qa po bën? Gresa, jete, qa po ban, po? Po, Gresa jam. Porna, Gresa. Qa e tu bo? Që valla unë nala që to kam me shku deri me një vene, kam një farë gjirimi me bo shpejt. Ani, ani, mirë shumë. Kështu, a di qa cira? Zemër, jena të dosh me bo remake të videoklipëve, e vendosëm me remake atë videoklipin tanë të kongës Asni milimetër, mos me le. A veden? Po, po di, po di, qysh s'pe di asë milimetër, po remake, çfarë remake, qa qysh remake, qysh më mënan? Po jo, na veç thamë me të veta bën. Vallajn, a di qysh pa e pa në atë farë punë, qysh e keni bo, a e keni bo hiq mira jo, në s'muj me thonë, na më nësh me bo t'ja jo, në duna me pa njëherë. Po qyre Vullneti ka thonë që s'ka nevojë edhin me të vet një herë, kështu veç me të vet a bën a s'bën, se s'di ky që si sa na e oj zemër, a bën, Jo, mja s'ka, jep s'ka, drejtat a jo. Ja, do të drejtat, se ju po më duket s'pe dini hala që 25 vjet jom bo edhe nuk i dini drejtat autoriale çka janë. Qysh merret vlla sani qa kjo punë veç merr që aty hajt, ju ka tekën juve. A dini çka është? Ai është hiti gjitha kurrave në suj, me ja dhonë gjithkujna pa lidhje, du na munale me pa çfarë pune keni bo ju mas pari. A mos po dojnë pare zemër, s'është problem edhe për pare. Po normal se këtu me po, se unë e punë kam ato, normal që me pare, po ama du të me këqyrën çfarë çmime, du të me konë çmimi ekstra, se për ndryshe nëse keni bo shumë amaterske, s'vjen shpreje. Ani zemër veç kallzë sa. Sa e keni menu jo, po më intereson mu me ditë. Po ai, pas një Masi po euro dam na i business. sen. Na u kajt nana, henu minus 5.000 euro tjera. Ku mi gjetë vlla këto pare? 5.000 euro? Po. Për asë një milimetër 5.000 euro, po ato as 50.000 euro Barcelone. Këto pare i gjenë Vullneti, s'po më intereson ideja e tina është, le të bën qa të dën. Edhe më varë kitë, unë e thash, ja, ja, qëre, unë e zbëj pazar këto, unë e du me pa një herë, të shoh, qa keni bo, jo tani folëm na për atë punë. A na të këshu klipin? Oj, art! Hajde një se erdhe. O, mirë se na erdhe. Bani ju këtu, more? Jo, s'kena met, kur gjës na ka met hiq. Hajde një se erdhe. Art! Se ju gjeta. Hajde, bojro. Se që shtojna pak të gjirime se. Loçka po dokna si ti. Gresa Bajrami. Vëdhët lako. Hajde. Çfarë nostalgjie, more? Me ti. Ano, hangra, Me ti? A je për nëjë send, diçka? Ajtë se ndërkohë, këshirum se s'kam ku shumë, ne? Veç që Po? e po sherdha se edhe më lajmëru të më thërë që jeni të bo diçka, a bën me marrë shumë veç me këshirë çka jeni të bo. Direkt, Po, a qështu direkta? Nuk kam kohë, ne. Nuk kam kohë. O, anë që një sekund. Tash që të është, që të është ke skena. Hajde, gjoj muzikë Ti me qëtë. pall, ti me pall të bardhë që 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 do. Që, qëre unë jam qëto. Po, hajde. E vëden, vullneti o loko. Po, edhe kena këtë pjesën e këtë shtrati, këtu tepër të mirë. Qëra, po pëlqen? Qa shtrati, qa marrë ky sen. Po ne kena më tash remake me po arta. Qa po tani me buju? Kallëzo ma shpejt, qa ky sen? Remake spotin tan. Po, që ke po para, para Po. disa vjete, na më ta bo tash remake. E tash po tani po pak më origjinal na. Po. Qëto, sen s'pas ka origjinal, mu krejt kopje po më duket. Ma shumë duket e pat me Gresën se me mu, se që të pa me kur e këshirë që të farë xhirimin, se që të shikim që e japi, ke të ushirë pa me të Gresës. Me mu ke fajnë. Pak po më duket u ka i vjen i nati, se i kom bo do skena ma mirë se ajo. Po më duket mu që t'jarë pak i nati. Për që sen më keni thira? Jo be. Jo, A he nga- që që a që he për shembull që të pjesën të shtratit e konkret. Jo. Qëre, ane, alojmë pra veç me palt, që të une me palt, as po të pëlqen e Jo, qa? bre, jo, po se kete pas ke bu si korone, kete pas ke bu vlla. A s'dën ti diçka me bu pak ma remake, fjala, me bu diçka risi, diçka ma ndryshe. Në fakt, Po na është kena ideja- dash, a? Ideja jeme më kam valla krejt me të ka të drejtë. Ideja jo, të s'pas ke heq ide. Heq. Qa ky sen vlla, A ke ke dalë, ka kopje. dalë se edhe na veç sa ja kena nis Ka, tash. ka dalë, ose ja A, kena po den, nis, e po- kur t'ja nisni, duhet me kon autentik origjinal, jo me kopju këto e, fotokopje krejt. S'është vlla kjo, s'di që am pas një të hup kohë. Hajde se s'kom kohë, çka jeni ka dëni me bo? Po s'pëdi janë thërën për çto. Na thërën për qëtë videoklip, valla? Jo, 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 jo. Një pamja. Jo, heq për këto, unë e refuzoj bile as mos ga bëni, se As që ato ju 5.000 euro? denoncoj. Se kena jo, po na po na- po pagujna. Bile Çka me bo me 5.000 euro vlla për qitë sena? Për qitë sen 5.000 euro, çka janë 5.000 euro për qitë sen? Po nuk mjafton kjo, duhet shumë, ose me bo krejt qysh duhet, ose heq, s'pranaj, s'më pëlqen Ani- një kjo ide. a, një intervistë A, bile. në po na një jep intervistë bile një 3-4 pyetje. Që të pare. Dhe me thona pet si apet intervistë. O, ky videoklip ka mu bo dhe s'ka qare. Qashtu pa muzik, pa të drejtat autoriale, pa kur gjë heq, hajt më re, knojna origjinal, unë e kitë kongën e di ashtu kështu. A vullneti ka mu bo horë, ashtu qare. Ë, Intervistë, ë, keni lodhë me që si intervista, intervistë, Po, krejt ma intervistë. ndryshe ka me konë. Intervistë, po, po, krejt po thoni, krejt ma A? ndryshe, krejt Po, ma ndryshe, po. adhe, Po, krejt ma ama ndryshe. e, ideja e vullnetit My, është my kon- time is money, nuk kam kon kohë, ideja. une, nuk kam kohë. Ani që, që, Sa po dhe, çka, çka? që ka të pes pyetje? Po? Ti po, na intervistë dhe kush e tresen. Nuk. Po, E që, hajt. me këtë projektin çka po doni me bo? E, Jo, këto veç e mshilmi, hish kur gjë, le, kështë s'ka egzistu kur. Jo, më çfarë? Le, më stanin. S'bojna kur gjë me to. Po, Gresa, po a dhe bëni pse hymje? s'bëni? Po s'moni me bo veç nejse, hajt, a dhe për që ta e, u dorëzut kaq shpejt. Hajde be bënë diqysh A, kishë ne pak, të- kishë tash Bënë jarë me pak pak ma si. ëmbëla, s'di më kam pak ma Po ëmbëla. tash jarë kishë pak si me zemër, tash Gresa ta bëni hymje tepër të madhe Gresë. Mos më bo këtu si gjëna. A ne nga, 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 Mos më bo këtu si gjëna. A ne, a pe pret veç ta bëjnë Edhe mu hymje. mularit his kam qef. Jo, A, s'jam jo, të më mularit. çfarë? Ja, ja, s'dun me mularit. Ja, ja. Bëni një Me hymje. mu, do të me ditë qysh. Po. Të lut na këtu më mularit, s'kam qef unë, jo, do të me shku sene qysh do të, jo, s'kam mos më bo këtu tek çaj të bo kështu. Jo, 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 hymje kur me gjë bëjnë, E, po hymje. mi vrit valla. Puna, po. Hajde mos Gres. të vret atë me kësi gjest të palidhje. Sonë shallë për ma, syt i kam. Gres. Jo, moj tamam puna, po. Mos tani në zemër kena më knaqit në intervista. din- kërkush A s'e jena kanë qështu. gati? Po. Okej. Zonja dhe zotrinj, mirë priteni yllin e muzikës R&B, Arta Bajramin! Që? Hajde zemër bravo e Far ti kallë. prezentim, e që tu më pëlqeve, mirë. E, Tepër e Që ke to, kallë. e keni plus kështu të mirë. E, për shemo i Veç edhe- zemër. Mirë se edhe Arta. Mirë si u gjeta. E lam muhabetin të mbretëresha e R&B-s. Edhe këtë titull e ki që janë një dekadë ama shumë. Po Ma të shumë, ma gjysh- shumë. Ma shumë se një Ma dekadë. shumë, do është hup. dy dekada. Ma shumë se dy dekada. Hala s'ka mujtë të kush me ta marrë që të kurur ndogut. A së është të bo të kush R&B Kosova, heqa. Ë, si term, muzika, do më thonë, R&B tash mo ka ndryshu se edhe në Amerikë mo nuk është të bo dikush R&B, rhythm and blues, do më thonë, u konë trend vitet 2000. Po, si stili muzikës, bak, unë e quj ma shumë black music, do më thonë, unë jam, me thonë, e para, jo veç në Shqiptari, po në Ballkan, në region që e kum pru e para këtë kit zhandër. Lirisht muj me thonën. E, apo munohen me të kopju tash, halo? Se janë munu gjithmonë me të kopju, po apo munohen tash me të kopju, halo? Atë qëre, mu më kanë kopju edhe të regionit, e ceka më kanë kopju, do më thonë, edhe veneve tjera. Po ve se edhe myti e dire, apo nikush. Hajde Para shkoj, Gres. hatu shumë i shekano i zemër. Tash më ngën ma me vëmendje. Ah, tash po. E vëllë në ma mirë. Ti për e këto. Jo mirë po të riga. E po, që kem te, te, te po, kopjimi. Po, do më thonë, unë tash se që kjo pyetje po m'bohet shpesh, mu më kanë kopju edhe prej vendeve rajonale, jo veç Kosovë, Shqipëri. Se unë e tham, qëre, unë jam konë që e para muj me thonë, tash unë jam nënë e tre fëmijëve, po jam nona e R&B-s. Do më thonë se unë e para e kom shtru rrugën që shtojnë. Po. Tash kur ta shtron dikush rrugën, tani kalla, kall, ma kalla e kanë ata tjerë, apo kupton? Unë e qito, qit epitet e zotëroj edhe e di. Me shumë mburrje e tham. Tash sa, sa i ke fëmijën, ma të madhin? Qika e madhe është 14 vjet e gjysë. A e ke, a e këqyr videoklipet? I këqyr edhe i ka A ti imiton ajo? A din akcent me këngët e tua? Ma e vogël po, ama tash të jo, se tash e ka një farë preference tjetër, e ka një... Që, një, që, një, që, një, që. Si do këna tash shumë interesant, se mu më ka mami, kështu që i, i ngan ma shumë tjera, dhe kështu, këngëtar, artista tjerë. Tuje, këtu, tonë të kështu. Victoria? Po, Victoria, Ah, për ndryshe okej. Victoria, Ah, për ndryshe Victoria, ka bo tifo për Gresën. Victoria, të dua. Non stop i ka qu Ma. SMS-a kësaj. Pse mendon që hala nguhen këngët e tua, për shembull sikur Vera? Mendoj se është investu shumë në art, do më thonë, unë unë më i me thonë që kum dash, kum pru hite, kum dash me pru hit. Do më thonë, hitet e mia nuk janë, nuk i kam bo portalet edhe këto klikimet false që Sikur bojnë tash, po. ditën e sotit. Edhe për që ata më që i rezistojnë kohës. Sot për shembull e bojnë hit një këngë portalet, ngohet një 6 muaj ose hajde 3 muaj, 6 muaj që e këngë edhe më As harrohet. deri 6 muaj nuk mbjeton. Edhe më po të harrohet kallzoj. ai sen Po. më kurrë s'lëshohet, as kur s'ngohet se e myt këngë këngë të tjera. E që tash çfarë tu bën? Tash jam tu i punu, jam faktikisht një, al, një album darsmave, këngë darsmave që kam e qitë tash si ma rishtazi, ma Se që aty shpejt. por jam ma shumë, a? Porja, a, bre gres, bre gres, qëra. Pri R&B edhe pri R&B s'ka kalimi. Jo, shumë edhe interesant. n'darsma. A ka edhe R&B, a mas na A dim se se qëra, R&B, unë normal, unë e kum bo këngë darsmave edhe në 2015, unë i kum bo të potpëri për vitëri, kum bo, a din kështu se kërkesa ka qenë e fansave edhe e produksioneve ndryshme, arta hajde me knu ka pak edhe popullore. Po, po, po. Qëra, në babën e kum pas folklor, do më thonë, jam rrit me muzikën folklorike. Tjetër sa në R&B që e kum pas stil tamin, a din kështu, po unë i knaj këtë zhanret, nuk e kam atë problem. Kështu Për që- ndryshe edhe mu më pëlqejnë këj zhanret edhe... Po, po muzika i ngaj- popullore është muzikë tradicionale e jona, që na sa do mu bo Amerika, na apet jena shqiptare, dojna Po. muzikën tonë, a din? E kështu që ato e kom bo për karrierë që kom pas qef, e sa i përket stilit që shkom bo ne, po jam të e bo një album, albumi 038, Se me dhe titull e Prishtina, a? Linderin Prishtinë, Arta Bajrami, Okej. Prishtinës. Okej. Edhe kështu që e, jemi të e bo marrë basin, ja dy këngë kanë me dal tash, edhe këngë tash ajo është kitë kontra për këtij tjetrit, atë është natyra Ja. jame. Sa mirë me bo dhe unë një, një album 019. Po, veç e ta. Ti veç me kopju. Qa ke vlo, ti veç, ja, ti veç me E, kopju. këton se tash ma si Ja, fjala. ja, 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 qëre. E kena, e kam edhe një ide. e, Në fakt, vullneti e ka. e, Po, me bo... Po po e garë se ti je shumë real, shumë, Ta zemrën. shumë je, shumë. Po doja me bo dhe një spotonin. Veç para se me shku të spoti, po du Po. se po të mjashtru pak rrugën, a vëdin? Okej. Te Vera. A qa të thot Vera, për pasaj Vera si është tu ardhë Vera. Koknit më nuk të rrugën me mashtru, që farë ambienti i bukur ma spari. Bazeni. Bazeni pak Shpia më e kujton Dona diçka. zemër. Ja, shumë e mirë. E Dona, ciao. E, E, Super. Qa po të thot që ke s'ken që të va, po të jap një farë shenjë. Po ma jap diçka. një farë një farë nostalgjie që e kum bo një hit në 2002 në Fiesta Vera. Ah, Që të dashtë me Që da. të deshta me do. Pikërisht që të po veç të Shumë pritsha. mirë, po. Po. Edhe që ki O, fal, djell fal, diçka, fal, që ki zoti për djell, këngën, po. që shikon? që ki Që djell shikon diçka. kënga? Këngën e xhiru që ajo? Konga vetë fjala Vera, dhe më thonë, që na ka dhonë mendje me bo dikon tash na në plazh, s'më shumë me shku, e patëm si shpejt me bo. As nas vetëm me shku në plazh. Do të shkojmë se Si shpejt. shpejt, po. Edhe, e po masi s'mujtëm da, hajde pishinat, se pishinat janë për mu relaksu, hajde mu fresku. Pa tjetër. Po, na kena mbledhën atëherë me autoparlant, jena dalë në për qytetin e Gjilanit, kena mbledhën njerëz, se në Gjilan e kena xhiru një skenë edhe një në Gjakov, kena thirrë me autoparlant janë dalë do shoqënie Po, jona kështu. Edhe kena thirrë, e xhirohet klipi Arta Bajrami et në Engjëj Fiesta me datën që ka. Edhe na kemi ne shumë që s'vin shumë njerëz. Tu blloku atë, sa policia u dosh me ardhën për mi largu se s'ki shumë kapacitet. Ja, na va na patëm- po, na patëm me xhiru. qytetin, Po blloku krejt Ferizaj. Po, E tha, e, ma mirë veç unë me veç unë, Gresën. po, unë e vullneti, e, unë po bëj, unë po t'luj ty, e kë le ta Se- bën atë në engjëj. Se ju tani si shi dallu atë prej turmës çka i zhvu. E vërtet, Kështu që po. fjala juve, a din. dalin kështu. Jena pak e e Hajt, A po na len me Hajt bo? ju shoh të Hajt, po, këqyri, zotin e shqyre, qysh po shqyre, bëni ju shqyre. me bo. Hajt. Hajt. Masi që ajo s'pëlqej bile që kjo në ashtë atë Hajde, gjë. shqyre. Çto s'ke nevojë hiç me ardh. Jo, tash ti. Na dalim këtu me Gresën, kena ligjëru pjesën e parë. Unë si juri këtu, a? Ani. Po, Ajo kon me kapuq aty ajo? Ja pa kapuq. Pa kapuq, u kry. Ja Ja, pa pak kapuq. qyre që sa mirë është. Që të xhirohet s'kena parë. Po. Veç Çe, po, kqyre. po, po bini nuj pa hiri. Ja. A bështë sa mirë? Ke të rëzuar? Jashtë është shumë më nxehtë, Mbylli trupin ma preklej. A të qenë që sa mirë bojna? A u do të pëlqy? Vazhdoni, vazhdoni. Apo A po ecë, a? Apo shkolla? O jort! Një pozitë fantastike. Një tatu në bel, Po. armë në ferra me shiqel. Hajt zemër ton! Hajt! Hajt! Fiesta tash fillon!